Ligji për përdorimin e gjuhëve me përmbajtje të plot dhe me vendim të qeverisë është dërguar për mendim në Komisionin e Venedikut, bashkë me tekstin alternativ të nenit 8, i cili nuk është pjesë përbërëse e ligjit me dispozitat e ti që kanë të bëjnë me gjuhën shqipe në banknota, letra me vlerë dhe uniformat e ushtrisë dhe policisë. Pres që Komisioni Venecias në periudhë të rregullt kur merr vendimet e jap propozimet e veta mbi ligjin dhe në momentin që jep sugjerimet, ne do të ndajmë ato me opinionin publik dhe sigurisht që do të veprojmë në bazë të tyre. Edhe njëherë po e përmend se kjo është dhënia e një të drejte e cila deri tash ka qenë e drejtë e ndaluar dhe nuk i friksohemi, sepse bëhet fjalë për përdorim të gjuhës që më lehtë të kuptohemi ndërmjet veti. Ndërka që nga VMRO DPN-ja thonë se është absurde që ligji të dërgohet në Komisionin e Venedikut pasi i njëjti është votuar. Nuk mundet një ligj i cili është shpallur të dërgohet për vlerësim në Komisionin e Venedikut, pra siç ishte premtuar para shumë muajve që ky ligj do të dërgohet deri te ky komision dhe pastaj për një herësh të ndryshohet kjo gjë dhe të ndodhe kundërta. Kjo ndodh vetëm në strukturat kriminale të Zoran Zaevit. Ndërkaq për implementimin e drejtë të ligjit të gjuhëve nga Ministria e Drejtësisë pohojnë se agjencia që pritet të formohet për përdorimin e gjuhëve nuk parashë përfshirje të ekspertëve të huaj gjuhësor nga Kosova dhe Shqipëria. Nga ana tjetër, para një jave në emisionin Click Plus, zëvendëskryeministri Bujar Osmani deklaroi se duhet ndihmë serioze për implementimin e drejtë të ligjit të gjuhëve. Kjo është sfidë goxha e madhe, këtu do na duhet ndihmë realisht edhe nga çarçet akademike, intelektuale, nga institutet, nga fakultetet e ndryshme, jo vetëm në Maqedoni, po edhe në rajon, për shkak se shumë më rëndësi që të fillojmë të implementojmë gjuhën standarde shqipe, gjuhën e saktë shqipe, për shkak se e di se ju mediat do të na lodhni me gabime drejtshkrimore në për tabelat. Nevojën për ekspert gjuhësor nga Kosova dhe Shqipëria e kanë potencuar disa herë dhe ekspertët e vendit. Në letrën e dërguar në Komisionin e Venedikut, thuhet se qeveria pret vlerësim për aspektet e pajtimit të ligjit me standardet evropiane dhe principet e sundimit të drejtë të ligjit. Gjithashtu në letrë theksohet se ligji për përdorimin e gjuhëve del nga marrëveshja Kornizë e Ohrit, e cila është zbatuar në Kushtetutën e Maqedonisë, dhe se një nga qëllimet e ligjit është që të krijohet kornizë e harmonizuar ligjore, në të cilën dispozitat ligjore nuk do të rrezikojnë kushtetueshmërinë e Maqedonisë dhe standardet evropiane. Ndërkohë, kryeministri Zoran Zaev tha se të gjitha sugjerimet që do dalin nga Komisioni i Venedikut do të përfshihen në ligjin për gjuhët.